Uroj që Partia Socialiste ta çojë Shqipërinë në ato modele që kemi në vendet nordike. Ju mbështesni vizionin e Edi Ramës për Shqipërinë 2030. Uroj me shumë shpirt, me shumë zemër që kjo forcë politike të varë flamurin kombëtar të Shqipërisë, flamurin e Ismail Qemalit në Bruksel. Thelbi i Partisë Socialiste ngelet dhe do mbetet përgjithmonë. Dhe ai thelb është te germat e saj, PS, që do të thotë progres dhe solidaritet. Më keni vënë në krye që të zgjohem përpara të gjithëve, të fle mbas gjithëve dhe kur jam zgjuar të mos ju tradhtoj kurrë Dhe kur fle, të mos shoh kurrë ëndrra se si të përfitoj në kurrizin e kujtdo prej jush. Askush nga ne nuk e ka arritur dhe nuk e arrin dot atë që Gramozi ka bërë dhe vazhdon të bëjë dhe sot. Gramozi është kryepatronazhisti i Partisë Socialiste.